Shumë nga përfaqësuesit socialist flasin këto ditë të zymë të qershori për një klim të rënuar moralisht brenda organizatës së tyre, për diçka të thyer, për një lloj zije që mbahet për 40 ditë pasi vdes dikush, për helmim përfundimtar të atmosferës, për këputje të shpresave. Janë zhdukur nga ekrani propagandistët kinse të pavarur. Janë tretur trumbetat luftarake të dekorit të aleatëve. Mbeten ende teknicienët juridik që i thrasin në skenë vetëm në raste pazarllëqesh të pamundura apo tentativash për të interpretuar të zezën për të bardhë. Gjithsesi, në Sheraton gjithçka shkëlqente para 3 ditësh. Fytyrat, buzëqeshit, kostumet, madje edhe orët e Florinta, duke të kujtuar ty pak a shumë atë që ndodhi viti që shkoi për Krishtlindje, kur në mes të krizës së hapjes së kutive, Befas, kupola socialiste, shpalli një ndërprerje publicitare, sa për të lejuar udhëheqjet e saj të kalonte disa ditë pushime jashtë shtetit sigurisht. Por me tërmend, a është kjo Partia Socialiste? A janë këta njerëzit që lypin solidaritet nga shtresat të paprivilegjuarve të këtij vendi? Një muaj pas zgjedhjeve vendore, të cilat Partia Socialiste i fitoi, do të ishte i mirëkuptueshëm gjithsesi ky entuziazëm dhe ky afishim brutal arsenali pasuror si ai 3 ditëve më parë në Sheraton? Por kujdes, në Partinë Socialiste nuk flasin as pak për fitore. Atje këto zgjedhje konsiderohen të vjedhura e të manipuluara. Ndaj më shumë se sa një manifestim i bujshëm luksi, kremtimi në Sheraton duhet parë thjesht si një stil i rëndomt jetese, si një ritual i zakonshëm i lidershipit të roz, që s'ka të bëjë as pak me gëzimin e fitores a hidhërimin e humbjes. Socialistët kremtojnë dolce vitan e kjo e Sheratonit është mënyra se si ata e bëjnë këtë. Ndonse si thot një proverb skocez, një fest është vendi ku secili shfaqet si njeriu që do donte të ishte. Në këto vite të modelit socialist Rama, kjo ka qenë në të vërtetë Partia Socialiste. Një spekulim festiv me detaje të kuruara vizualisht që ngjan bukur nga jashtë, ndonse përmban asgjën për brenda. Anëtarësisë e shumë prej militantëve të thjesht anë kënd, si vjetu doli prapanica vendit, dhe kjo është përblye. Partia Socialiste fitoi për herë të parë në një shkallë aq të gjerë qytetesh, saqë 8 maj mund të arkivohet si një datë suksesi për ta. Krejt ndryshe ndodhi me njërin prej kandidatëve socialist, që përkon edhe me kryetarin e kësaj partie. Zoti Rama, pavarësisht fushatës së nder që udhëhoqi, pavarësisht gjuhës së ashpër, pavarësisht inkuadrimit shpesh edhe haptas të një numri tmerrsisht të madh opinionbërësish që thuajse e bën vërtet opinionin, sikur fitoria e tij ishte e padiskutueshme. Nuk e arriti dot këtë fitore të padiskutueshme. Pas shokut, zjarmisë dhe skandalizimit të ditëve të para, më në fund, duke se ka ardhur bashkë me davaritjen e zhurmës edhe konfirmimi se sa pak e besonin edhe vetë mbështetësit e Ramës legjendën e fitores së merituar por të grabitur. Askush nuk del më në favor të tij, sepse shumë nga ish zyrtarët e administratës socialiste, të dërguar në media me mision agitatori, e ndjejnë që Rama tashmë është i pambrojtshëm. Kauza e tij është e humbur, ndaj dhe argumentet e mbështetësve janë për erë e më të zvargur. Njerëz të ndryshëm poftojnë ndaj tij për arsye të ndryshme. Industrialistë e biznesmenë të fuqishëm që e shihnin deri tani si një bashkëpunëtor dhe partner në punën e tyre, se shohin më si të tillë. Idealistë dhe dashnor të rinisë së përjetshme në politikë e quajnë atë tani një avaz të vjetër. Eksperimenti i tij për kapitalizimin e socializmit dështoi, ndërkohë që të gjithë e dinë se ishte pikërisht e kundërta që ai duhet të advokonte. Bashkë me të, humbi edhe shpresa për të ardhur në pushtet e për të shpërndarë nesër ofiqe sekretarësh ministrie shërbësve të sotëm. Deri edhe Muç Nano ndihet i ofenduar nga Dirama, kur bën zbulimin, më mirë vonë se kur, se kryesocialisti është katandisur në atë derexhe, saqë askush nuk e merr më seriozisht as kur shkruan letra të hapura. Si avletet të tërhiqej edhe ky shkrim në katakombën miniatureske rreth numërimit të asaj kësaj kutie, atë aq apo kaq votave, por diçka duhet thënë edhe për këtë histori të fryrë e të mitizuar, këto kohë kaq shumë. Mendimi është pak a shumë i njëjtë dhe i hasur e i artikuluar në forma të ngjashme nga shumë njerëz të thjeshtë që e klasifikojnë veten përgjithsisht majtas. 10 votat e avantazhit të Ramës mbi Lulbashën janë njolla më e turpshme që një lider opozite mund të mbartë mbi dërgjegjen e tij. 10 vota të mira më shumë se një kandidat i konsideruar vrasës, hajdut ordiner, sa në lëpirës dhe tradhtarja dheut janë prova se kjo retorik nuk të bind, ose më mirë akoma se e thënë për një lideri aq jo frymëzues dhe jo të besueshëm sa Edi Rama, të nxisin vetvetiu të bësh të kundërtën. E nëse brenda 4 vjetësh, numri atyre që kanë votuar kundër teje ka shkuar nga 75.000 në thuajse 2 fishin, para kësaj situate çdo njeri normal që ka lypur rikonfirmim me vot duhet të aratisë një orë më parë nga syt këmbët, duke e vënë pas edhe gishtin kokës për të zbuluar
se çfarë u ka bërë këtyre njerëzve që e neverisin në këtë shkallë. Në të kundërt, Rama po na servir prallën e ulët të kosovarëve që janë shpërnguar në Tiranë për të votuar Bashën, një shaka pa krip dhe pa bazë, për sa kohë askush ndër ne banorët e Tiranës s'ka qenë dëshmitar i alucinacionit të këtij bumi kaq të madh demografik të qytetit, e për sa kohë pasaportizimet në këtë qytet i administron po ajo bashki e kontrolluar gjatë gjithë kohës nga zoti Rama. Partia Socialiste dhe e Majta në Shqipëri nuk ka nevojë për një fitore të Tiranës me 10-100 vota plus, ose të përftuar përmes ankesave të pafundme në kolegj zgjedhor, e zvarritjes deri në mërzi të një procesi tashmë të marrë vesh se si do të jetë edhe pa kallauzit për katës. Ndaj largimi për kësaj fitoreje do të ishte distancimi i vetëm që do ta ndante zotin Rama nga perceptimi i përbashkët me konkurrentin e tij. Nga ana tjetër, nuk ka asnjë justifikim e asnjë qarje që mund ta shpëtojë kryetarin e Partisë Socialiste nga fakti i hidhur se përkundër gjithë socialistëve të tjerë, ai është i vetmi që herë nuk guxon të konkurrojë fare në zgjedhje, si në ato të përgjithshmet parlamentare, e herë e humbet turp shëmbështetjen popullore kur garon si në këto vendoret për Tiranën. Ky nuk është lideri për cilin e majtët shqiptare ka nevojë, dhe këtë është mirë ta fillojnë ta kuptojnë të majtët e inkuadruar institucionalisht, sesa për ata të parashtuarit, ky ka qenë ditur me kohë e me vakt. Një lider i vërtetë së majtës në Shqipëri do të ishte një burrë e një grua që do të sillte më në fund në skenë e do t'u jepte peshë që takon debateve të rënda për cilat çdo shqiptar që e sheh mirëqenien me dylbi vret mendjen për ditë. Si ta bëjmë më të begatë jetën e çdo qytetari? Si t'i thrasim njerëz në rrugë sa herë secili prej këtyre interesave preket sadopak, e si të bëmi barikat trupash, jo për të mbrojtur mandate deputetësh milionerë, por interesa shqiptarësh anonim. E në fund, nëse sërish nuk do të jetë në gjendje të gjenerojë atë energji që ta shndronte partinë e tij, opozitarizmin, si shtot Muçnano, në një frym e mod të përgjithshme, ky lider të kishte kurajin të telefononte kundërshtarin e tij për të ruar fitoren e të tërhiqej me dinjitet. Këtë mision që zoti Rama e paraardhësit i tij nuk arritën ta përmbushin dot, duke u dorëzuar ankthit burokratik të marrjes së pushtetit për veten e grupin përreth, është kohë ta marrë përsipër dikush tjetër që të ketë kurajin, dëshirën dhe energjinë për ta realizuar. Partia Socialiste ka një mision për të përmbushur, dhe ofiqarët e saj teknik janë thjesht të përkohshëm dhe të shkarkueshëm në rast dështimi. Ndaj edhe pse ekziston përpjekja për t'i adresuar humbje personale të zotit Rama gjithë Partisë Socialiste e për t'i bërë thirrje zgjimit më në fund të gjenisë krijuese të këtij kryetari, që vazhdojnë ta presin të zgjohet e që vazhdon të ofrojë artific pas artifici vetëm për të mos u gjykuar si humbës, është mirë që të bëhet përfundimisht leximi i dur i asaj që ka ndodhur. Humbsi i vërtet nuk është Partia Socialiste. Kjo parti i fitoi zgjedhjet. Shqiptarët nuk kanë asgjë kundër saj. Humbsi për herë të disat, qysh se ka marrë timorin e kësaj partie, është kryetari i saj aktual. Shqipëria foli, dhe ajo ka një problem personal me këtë lider dhe modelin e ofruar prej tij. Faji nuk e ka kur populli, dhe të ulësh qepenat e partisë së shndruar në dyqan, sa herë nuk i del fitimi pronarit, është shantazhi më i ulët që një biznesmen mund t'i bëjë të majtës dhe pronës publike të një vendi ku bën pjesë edhe një parti e deklaruar si socialiste. Ndaj Rama do të gjejë kurajin të zbulojë për të parë jo gabimet që të tjerët kanë ndaj tij, por ato që ai ka ndaj gjithë të tjerëve. E në fund, ta hap rrugën për shpëtimin e Partisë Socialiste, që s'është pronë e tij, nga një epokë eksperimentimi që jo vetëm nuk prodhoi sukses, por ka kosto të lartë për të gjithë shqiptarët që rrezikojnë të humbasin prej tij mundësinë e shenjtë të zgjedhjes mes dy të ndryshmeve. Sheraton Parti, nga Sokol Shameti.